Kreu i bashkisë Erjon Velia ishte i prerë në qëndrimin e tij për çështjen e teatrit kur tha se qyteti nuk mund të mbetet pengi nostalgjive të dikurshme. Sipas tij, projektit për godinën e re do t'i shkohet deri në fund. Mund të ketë njerëz që kanë akoma nostalgji për gjyqet e komunizmit edhe për dënimet me varje që jepeshin teatrin. Nostalgjit mund të vinë nga çdo, siç ata që kishin nostalgji për shkollën Kosova ku s'kishin qenë kurrë. Nostalgjit do t'i respektojmë, do gjejmë një mënyrë t'i akomodojmë, si tek stadiumi i ri, ku fasada, gjëja që realisht ka vlerë, është përqafuar nga projekti i ri, por me gjithë respektin për nostalgjin, me gjithë durimin për histerin dhe me gjithë tolerancën ndaj gjithologëve, Tirana nuk ndalet. Edhe unë jam i vendosur që çdo projekt që do të miratojmë sot dhe në vijim, t'i shkojmë deri në fund. Sipas Veliaj, qëndresa e disa njerëzve për prishjen e godinës është e parakoshme, pasi në datën 22 korrik është hapur thirrja për të pritur ofertat, thirrje e cila do të qëndrojë e hapur për 2 muaj. Shkon drejtori me një dum-dum që të marri 2-3 dosje, arkivën, financën, duke qenë se ka 2 vjet që janë ke Arturbina dhe krejt papritur plas histeria do prishet teatri. Ndërkohë që ne jemi muaj larg, ne në datë 22 korrik kemi hapur thirrjen për të gjitha ofertat se kush mund të bëj këtë teatr modern. Ka 2 muaj kohë thirrja. Dhe them, këta i kanë betejat gjitha imaginare. Vete sajojnë betejan, vete luftojnë betejan, vete fitojnë betejan, dhe është e gjitha vetëm të koka e tyre. Gjatë një takimi me të rinj, kreu i bashkisë tha se ata që vendosën të mos jenë pjesë e zgjedhjeve tashmë nuk kanë të drejtë ankohen. Vendet demokratike funksionojnë me zgjedhje. Ti nuk mund të jesh edhe aktor thuash të ruajmë tallashin, edhe aktivist politik thuash edhe unë do bllokoj zgjedhjet, edhe militant i rrugës thuash Rama ik, dhe pastaj të presësh që pasi nuk vjen me as cigar, se dëgjova që than do ta shohësh ti në 30 qershor ke referendum. Unë aty isha në 30 qershor. Ata që më than do ta shohësh nuk erdhën. Dhe ata që të thon do ta shohësh ke për ta pa ti, ta tregoj unë ty dhe nuk vin betejë, ju ikën e drejta të flasin për të ardhmen e qytetit në mënyrë tjetër. Kryebashkiaku do të bëjë nesër betimin për të nisur mandatin e dytë. Ceremonia do të bëhet para Këshillit Bashkiak, i cili po ashtu do të konstituohet gjatë ditës së martë.